3 muaj, 2 ministri dhe 3 bashki kanë dhënë 19 tendera pas një konkurrencë, të gjitha kontratat për blerje maskash dhe dezinfektantësh anti-Covid. Vetvrasja në kombinat, prokuroria nis hetimet për zbuluar kush i ka shtyr gratë drejt vetflijimit. Ekspertiza thotë se Anisa u mbajt e vdekur për 15 muaj në banesë. Opozita parlamentare bën një hapas dhe heqdor nga pragu dhe koalicionet, por i qëndron kërkesës për listat e hapura në zgjedhje. Kosovë-Serbi takohen në Bruksel të dielën, dialogu i lënë mes me anullimin e takimit në Shtëpinë e Bardhë vijon me nismën e Francës dhe të Gjermanisë. Shikues nderuar, ju përshëndes, unë jam Gjoj Malësia dhe ky është edicioni informativ i orës 16. Do të ecim menjëherë me disa prej ngjarjeve kryesore. Në 3 muaj, 2 ministri dhe 3 bashki kanë realizuar të paktën 19 tendera pa konkurim. Objekti kontratave ka qenë për blerjen e maskave apo të dezinfektantëve me qëllim parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Institucionet publike kanë prokuruar rreth 509 milion lek mallra dhe shërbime për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Sipas të dhënave të publikuara në APP, në total prej muajit mars janë zhvilluar 27 tendera. Procedurat e konstatuara më shpesh në këto prokurime është ajo e negocimit, pa shpallje paraprake të njoftimit dhe më konkretisht në 19 raste institucionet kanë ndjekur këtë procedurë. Institucioni me vlerën më të lartë të prokurimit me negocim është Ministria e Shëndetësisë me një fond limit prej rreth 200 milion lekësh pa të vëshë, tender për të cilin ka marrë pjesë vetëm një operator ekonomik detyrimisht dhe fitues. Mungesa e konkurencës është një fenomen i ndeshur shpesh në këto tendera ku në 13 prej tyre nuk ka pasur garë pasi ka marrë pjesë vetëm një operator i cili automatikisht është shpallur dhe fituesi. Institucioni i dytë është Ministria e Mbrojtjes, e cila ka shpenzuar 141.5 milion lek për blerjen e paketave ushqimore për familjet në nevojë dhe material mbrojtës për forcat e armatosura. Në 7 raste, autoriteti kontraktues ka skualifikuar të gjithë operatorët ekonomik pjesëmarrës përveç fituesit. Edhe në 3 bashki haset e njëjta problematik, ku tenderat nënshkruen pa konkurrencë, sigurisht ndërto vendin e nderit e mban Tirana me 14.6 milion lek. Shpesher, Open Data ka ndezur flamurin e kuq kur është konstatuar mungesë e konkurrencës ose skualifikimi i të gjithë kompanive pjesëmarrëse në garë, duke kualifikuar vetëm fituesin. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet për shkaktim vetvrasjen në lidhje me vetflijimin e Zhaneta Josifit dhe vajzës së saj në kombinat. Hetuesit po verifikojnë personat që mund t'i kenë shtyr gratë drejt vetflijimit, ndërsa ekspertiza ka arritur në përfundimin se Anisa Josifi ishte mbajtur e vdekur për 15 muaj në banesë nga nëna dhe motra e saj. Prokuroria nisi hetimet për shkaktim vetvrasje në lidhje me ngjarjen makabre të vetflijimit të Zhaneta Josifit dhe vajzës së saj Anisës. Dosja e mbritur nga policia u regjistrua për veprën e parashikuar nga neni 99 i Kodit Penal, ndërsa objekti hetimit janë personat apo organizatat që kanë shtyrë në vetvrasje 2 viktimat. Ndërkaq, grupi i hetimit ka marrë në dorëzim edhe ekspertizën që tregon se Anisa Josifi ka ndruar jetë më 26 mars të vitit kaluar dhe prej asaj kohe ku foma e saj mbahej në banesë nga e ëma Zhaneta Josifi, e cila pati të njëjtin fat si vajza më 1 korrik 2020. Anisa Josifi mbahej prej 15 muajsh e vdekur në banesë nga nëna dhe motra e saj. Ky është rezultati përfundimtar i ekspertizës, ndërsa mjekët kanë arritur në përfundimin që nënë e bij lyenin trupin e 30 vjeçares me vaj dhe uthull për të mos u dekompozuar. Mos ushqyerja për një kohë të gjatë shkaku kryesor i vdekjes së 2 grave që besonin tek ringjallja. Grupi hetimor ka marrë në pyetje sërish Blerta Josifin, 34 vjeçaren që i shpëtoi vetflijimit, e cila para hetuesve ka shpjeguar ritualet që ndiqte ajo së bashku me motrën dhe nënën përgjatë gjithë këtyre muajve. Vajza e shpëtuar nga vetflijimi, e cila ka thënë se fillimisht ka qenë e motra e cila ka qëndruar për rreth 2 muaj pa ngrënë, derisa sipas saj ka rënë në gjumë të thellë, ndërsa më pas të njëjtën sakrificë e kishin nisur edhe ajo bashkë me nënën. Motrën e lyeni me uthull se kështu na mëson Bibla jon. Një vit pasi motra ra në gjumë, nisëm sakrificën unë dhe mami. Pinim vetëm ujë të filtruar në napa dhe nuk konsumonim ushqim. Gjithë ditën luteshim për ta kthyer në jetë motrën. Në ditët e para të korrikut, mami ra pandjenja në mes të dhomës ku po lutej, ndërsa unë vazhdova rritin,
derisa erdhi policia. E reja ka shpjeguar se kur ka qenë adoleshente, ka ndjekur sektin e dëshmitarëve të Jovajt, ndërsa më pas kishën ungjillore, por prej 2 vjetësh ishin shkëputur prej çdo lidhjeje fetare. Në banesën e familjes Josefi u gjetën 2 bibla si edhe fletushka të tjera me përmbajtje fetare. Ato ishin mbyllur prej kohësh në shtëpi, ndërsa policia ka gjetur të lidhur me litar derën që ishte bllokuar në mënyrë që askush të mos futej aty. Familjarët e zjarfiksit kanë dezinfektuar ambientet e shtëpisë dhe kanë larguar të gjitha plaçkat që viktimat kanë përdorur. Kisha ungjillore ka hedhur poshtë akuzat dhe publikimet në media, sipas të cilave Zhaneta Josifi dhe vajzat e saj kanë qenë anëtare të kësaj bashkësie fetare. Kryetari i Vllazërisë Ungjillore Shqiptare, Ylli Doçi, tha se viktimat mund të kenë frekuentuar kisha të ndryshme në Tiranë, por s'ka asnjë provë se ato kanë qenë anëtare të kishës ungjillore. Nëse ato kanë qenë ungjillore, kanë besuar, atëherë unë do të arrija në këtë konkluzion, që kjo që ato kanë bërë, do të ishte dështim i besimit tanë. Ma kupton, kjo do ishte dështim, nëse një ungjillor arrin të shkoj kundër besimit vetë, siç shkojnë këto vajza duke vdekur nga uria, kjo është pa kuptim për besimin. Dhe kjo është dështim. Besimi ynë synon që t'inkurajoj për të qëndruar midis vështirësive. Në bazë të komunikimeve që kemi pasur përpara 15 vitesh, ato kanë qenë pjesë e kishës ungjillore në përmet, por pas 15 vitesh kur kanë lëvizur apo janë transferuar në Tiranë, mund të kenë qenë vizitore të kishave, por në asnjë kishë lokale që ne kemi në Tiranë, edhe kemi mbi 70 kisha në Tiranë, ato nuk rezultojnë si anëtare të kishës. 3 persona humbën jetën nga koronavirusi në 24 orët e fundit, ndërsa mes viktimave është edhe mjeku nga Puka Hysni Shkjau. Ministria e Shëndetësisë tha se në 24 orët e fundit në gjithë vendin janë shënuar 71 infektime të reja, ku numrin më të lartë e mban në Tirana. Eugena Tomini nga Instituti i Shëndetit Publik tha se në spitalin infektiv ndodhen 78 pacient, nga të cilët 9 janë në gjendje serioze. 3 persona kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit nga koronavirusi në Shqipëri, ndërsa Ministria e Shëndetësisë tha se në këtë har kohor janë regjistruar 71 infektime të reja. Mes viktimave është edhe mjeku Hysni Shkjau, me 40 vite eksperiencë me zbruzeve të bardha, i cili punonte si mjek familje në Bashkinë e Fusharzit. Në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 3 qytetarë. Një rast mjek, 69 vjeçar nga Puka, i cili luftonte prej disa ditësh në spitalin infektiv. 2 qytetarë të tjerë, një 63 vjeçar nga Lezhë dhe një 65 vjeçare nga Tirana. Me gjithë përpjekjet e mjekëve nuk ka mundur të mbijetojnë ndaj COVID-19. Eugena Tominin nga Instituti i Shëndetit Publik tha se edhe shifrat e shtrimeve në spital kanë pësuar rritje. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Kemi 78 pacient të shtruar, 9 janë në gjendje të rëndë në terapi intensive, 2 prej tyre janë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorin e virologjisë janë testuar 459 testime për COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 71 raste. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, qaqet më problematike janë Tirana me 24 raste, Elbasani me 8 raste, Durrësi me 6 të infektuar dhe Kruja, Kuksi e Lezhë me nga 4 raste. Ministria e Shëndetësisë bëri me dije se në Shqipëri aktualisht janë 1183 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Rritja e numrit të viktimave nga koronavirusi në Shqipëri, por edhe të infektuarve kanë vënë në alarm presidentin Meta. Në konferencën për mediat ai ka theksuar se nuk përjashton as mbledhjen urgjente të Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Situata e krijuar në vend kërkon një strategji të re të konsultuar me vendet e Bashkimit Evropian dhe me organizatën botërore të shëndetësisë. Ka qenë kjo kërkesë e presidentit Ilir Meta, i cili tha se nuk duhet humbur përqendrimi në përballimin efikas të pandemisë. Shtimi i rasteve të qytetarëve të prekur nga COVID-19 kërkojnë urgjentisht një reflektim serioz nga institucionet shtetërore, nga qeveria, nga opozita. Është tepër domosdoshme një strategji e re, konkrete dhe afatgjatë me protokolle të mirë përcaktuara për të përballuar dhe për të vënë në kontroll
përhapje në rritje të kësaj pandemie, gjithashtu është i domosdoshëm një komunikim edhe më intensiv, edhe më efikas me vendet e Bashkimit Evropian dhe Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Për këtë çështje presidenti tha se mund të thërrasë edhe Këshillin Kombëtar të Sigurisë. Patjetër në çdo moment që qeveria e gjykon të domosdoshme, patjetër që do të jetë institucioni i gatshëm për të bërë diçka të tillë. Në daljen e përjavshme për mediat, kreu i shtetit komentoi deklaratat e Bolton për kufijt në mes Serbisë dhe Kosovës, ndërsa tha se çështje të tilla në vitet e shkuara kanë sjellë destabilitet. Mund të ketë kurthësi asnjë zgjidhje as të qëndrueshme dhe as paqësore dhe as europiane, duke bërë llogari jo vetëm kufish, por edhe qytetarësh në radhë të parë. Nuk besoj se Ballkani ka nevojë për zgjidhjet vjetra ballkanike që kanë treguar se sa shumë shkatrojnë të ardhmen evropiane të këtij rajoni. Presidenti deklaroi se zgjidhja e qëndrueshme është që të gjithë qytetarët si në Kosovë dhe në Serbi të gëzojnë të drejtat e tyre. Banorët e Tiranës prej kësaj të hënë do të kenë mundësi të përdorin transportin publik. Ata janë të ndërgjegjësuar për përdorimin e maskave dhe ruajtjen e distancës, por përfaqësuesit e transportit thonë se do të raportojnë për çdo udhëtar që nuk do të zbatojë masat. Transporti qytetas ka nisur punën këtë të hënë. Qytetarët duhet të tregohen të kujdesshëm për përdorimin e maskave dhe ruajtjen e distancës. Në të kundërt, përgjegjësia do të jetë individuale. Udhëtarët, megjithse të pakët në numër, mundohen që të ruajnë distancën, si dhe janë ndërgjegjësuar në përdorimin e maskës. Faturinot nga ana tjetër, ditën e parë të rifillimit të punës, kujdesen që të këshillojnë udhëtarët në zbatimin e pikave të protokollit. Por këshillimi do të jetë vetëm për ditën e parë. Në rastet e tjera do të njoftohen autoritetet përkatëse për të marrë masat e nevojshme ndaj atyre që nuk zbatojnë protokollin. Të parë mund të këshillim, por ditë tjera do të ketë masë, që është direkt nga policia bashkiake dhe nga kontrolli jon që janë direkt mas gjobe. Duke marrë parasysh faktin se jo të gjithë qytetarët janë të qartë për rifillimin e punës së urbanëve, operatorët thonë se nuk e kanë nxjerrë të gjithë flotën. Ato urbanë nuk ndaj me kapacitetin e plotë gjithë, normalisht sepse edhe njerëzit nuk janë të informuar akoma tamam. Ndërkohë në stacione është rikthyer përsëri normaliteti. Qytetarët qëndrojnë në pritje për urbanin që do t'i çojë në destinacion dhe sipas protokollit janë të pajisur me maska. Udhëtarët pohojnë se në urbane po zbatohen masat anti-Covid. Normal. Po, ishin të tëra. Shërbimi urbane, shumë mirë, po zbatohen. Madje ka edhe nga ata që shmangin linjat e mbipopulluara. Ka fluks, po edhe shumë jo. Unë i lash 2 autobusa të ikshin se ishin mushur, erdha me të tretë. Ankesa e vetme është për vonesën e autobusave. Është shumë javashtë. Ka pak autobusa dhe duhet rrim, presim shumë në stacion për ne. I shumë të ngadalë, dhe shumë të avashtë. Zoti i shpos qytetarët që atë. Shoqatës së transportit qytetas ju plotësua kërkesa për rishikimin e pikave të protokollit, ndërsa ende pas zgjidhje kanë mbetur kërkesat ekonomike. Opozita parlamentare është e hapur për të negociuar kërkesat e saj për heqjen e koalicioneve zgjedhore dhe pragun prej 5%, ndërsa nuk heq dorë nga listat e hapura. Myslim Murrizi tregon se partitë e mëdha kanë nisur edhe tentativat për të blerë votat e deputetëve të pakicës në parlament. Opozita parlamentare është vendosur për të shkuar në zgjedhjet e ardhshme parlamentare me listat e hapura. Ky është kushti që i kanë vendosur mazhorancës për të votuar ndryshimet në kodin e ri zgjedhor të dakursuar edhe me Partinë Demokratike. Me listat e hapura, me që këta po kërkojnë të gjejnë artific sikur është vështirësi e madhe, ditën e votimit deri në 12 natës del rezultati perfekt në 5508 qendra të votimit. Forcat politike shqiptare duhet provojnë kellgjet e tyre se sa mbështetës kanë mbrapa. Më herët kryeministri Rama ka deklaruar se nuk mund të pranojë të gjitha kërkesat e opozitës parlamentare dhe pakica në parlament është e gatshme të heqë dorë nga koalicionet parazgjedhore dhe pragu prej 5% nëse plotësohet kushti vetëm i tyre, listat e hapura. Të pranoj që politika është art kompromisi, ai që unë nuk negocioj dhe nuk jap vot është mos hapja listave. Pjesën tjetër hajta negocioj.
Edhe pse zoti Murrizi nuk ka emra konkrete, pranon që mund të ketë rrjedhje votash brenda pakicës parlamentare, pasi sipas tij, ky është një fenomen i vjetër në Parlamentin shqiptar. Nuk di se kush është ai donatori apo sponsori më i madh në këtë rreshe. A është PS-ja, a është PD-ja apo është LSI-ja që përpiqet fort për të gjetë dezertor mbrana 39 firmtarëve që kërkojnë sistemin zgjedhor. Ndërkohë, kryetarët e grupeve parlamentare të pakicës në parlament kërkojnë sërish një takim të dytë me kryeministrin Edi Rama dhe me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste zotit Tauland Balla për të shërtuar edhe një herë kërkesën e tyre për listat e hapura për koalicionet parazgjedhore dhe pragun prej 5%. Përkaq pavarësisht marrëveshjes PS-PD për kodin zgjedhor, Këshilli Parlamentar i Legjislacionit ka vazhduar diskutimet për reformën elektorale të kërkuar nga opozita e re. Në diskutimet me shoqërinë civile u theksua se pragu i kërkuar për të marrë një mandat deputeti 5% është i lartë dhe se ndryshimi i kushtetutës po ashtu konsiderohet i vështirë. Propozimi i opozitës për ndryshimin e sistemit zgjedhor është diskutuar me shoqërinë civile në një seancë online me përfaqësues të saj. Drafti i cili kërkon edhe rishikimin e kushtetutës është mbrojtur nga deputeti i opozitës parlamentare, Muslim Murrizi. Kërkesa janë, paktën e imja dhe disa kolegëve, që më herët kanë marrë mandatin, është e vazhdueshme prej muajit shkurt mars të 2019-s. Dhe ne kemi propozuar ndryshim sistemi që është në 21 maj të 2019-s, 2 vjet para zgjedhjeve. Ndoshta është koincidencë, por njeh me fat që fryma e qytetarëve shqiptar, në masë dërmuese mbi 80%, nga sondazhet jo tona, kërkon të jetë gjë që ne kemi konkretizuar më së fundi si kërkesë për ndryshime kushtetuese. Pedagogët nga ana e tyre shprehen rezerva për ndryshimin e kushtetutës, teksa e konsideruan të lartë pragun 5%. Që një parti të marrë një mandat deputeti. Edhe në rast se ka një konsensus të përgjithshëm se kushtetuta për shembull nuk po i shërben mirë popullit dhe ndryshimeve të këtyre dispozitave defektoze do të cilin një të mirë publike, mendimet mund edhe të dështojnë për shkak të aktit se po bëjmë një ndryshim në kushtetutë. Përcaktimi i 1% të lartë si 5% mund të jetë një prag shumë i lartë dhe lidhur me këtë mund t'i referohemi gjykatës kushtetuese. Për të miratuar ndryshimet kushtetuese kërkojnë të paktën 93 vota. Do të jetë Këshilli i Legjislacionit që do të hartojë një relacion mbi të, e më pas do të kalojë për votim në seancën parlamentare. Nisma e opozitës parlamentare ka marrë mbështetjen e 28 deputetëve. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë, Yuri Kim, bëri thirrje për sundimin e ligjit si një mundësi që investitorët e huaj të kenë mundësi të hedhin para në Shqipëri. Deklarata e diplomates vjen në një kohë kur vendi ynë shënoi rënjen më të madhe në 8 vitet e fundit sa i përket indeksit të dhomës amerikane të tregtisë për klimën e biznesit. Shqipëria shënoi rënien më të madhe të 8 viteve të fundit në indeksin e dhomës amerikane të tregtisë për klimën e biznesit, duke u konsideruar me klim të pafavorshme. Por ambasadori amerikane Yuri Kim u ka dhënë autoriteteve shqiptare recetën për të fituar besimin dhe investimet e amerikanëve. Nëse zbatojmë gjërat që na rekomandohen ligjet, atëherë gjithë Shqipëria do të ecë përpara dhe të zhvillohet. Është tepër me rëndësi zbatimi i reformës në drejtësi dhe asaj zgjedhore, pra të sigurohet sundimi i ligjit, në mënyrë që shqiptarët dhe amerikanët të ndjen të sigurt dhe të kenë besim që të investojnë në Shqipëri. Kim ishte në Vlorë ku pati një takim me kryebashkiakun Dritan Leli, i cili vlerësoi angazhimin e SBA-s për zbatimin e reformës në drejtësi dhe miratimin e reformës zgjedhore. Por sigurisht me atë që po bëni për të gjithë Shqipërinë dhe shqiptarët në drejtim të konsolidimit të drejtësisë dhe reformës zgjedhore për të pasur përfaqësuesit e drejtë në institucionet ku ne punojmë. Forcimi i marrëdhënieve mes dy vendeve, zhvillimi demokratik i Shqipërisë në rrugën drejt BE-s dhe rritja e investimeve amerikane në vendin tonë janë 3 prioritetet e shpallura të ambasadoris Yuri Kim. Në fakt, për ekonominë dhe qasjen e investitorëve amerikanë mbi vendin tonë do të diskutojmë në këtë hapësirë interviste. Unë kam në lidhje të drejt për drejt me Skype zotin Mark Crawford, nën presidenti republikanëve në botë, por dhe president deri i dhomës amerikane të tregtisë. Mark, përshëndetje, faleminderit që gjetë kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Nuk e di nëse patë mundësi ta dëgjosh kronikën, ambasadorja amerikane në vendin tonë, zonja Yuri Kim, kërkon
forcimin e drejtësisë për të krijuar kushtet për investitorët e huaj. Në fakt, kemi shumë vite që përsërisim diçka të tillë. A vreni vullnet politik dhe gjyqësor për të ecur përpara në këtë drejtim? Sipas sondazhit që doli tani nga dhoma amerikane, marrëdhënia me gjykata është diku në mes të sondazhit. Ka edhe disa pika të tjera që janë përmendur. Di që nga rruga e ambasadit, ata të ambasadës se ka pikë kryesore në agjendat e tjera. Është kryesisht diçka që ndihmon biznesin nëse nuk ka reformë, nëse nuk ka përmirësimi, nuk do ketë investitorët, por prapë ka edhe disa problemet të tjera që janë përmendur në sondazh që doli tani. Sundimi i ligjit zë një problematik të madhe në listën e gjatë të problemeve? Në sondazhi ka 27 pikë që janë përmendur. 4 nga këto janë përmirësuar nga vitin që kaloi. Kuptohet që sondazhi ishte bërë pas tërmeti përpara krizës që kemi tani. Kështu që këto është një reflektim pjesërisht e situatës që kemi për momentin. Kuptohet që nga ata gjërat që ishin përmendur nga ambasadorja, këta është diçka që ishte përmendur edhe nga Senati, kur ajo ishte konfirmuar. Kështu që është një, le të themi, gjë që është në pikë të parit të agjendës ambasadës amerikane. Është shumë vështirë për ambasadat të thotë një investor të huaj, sidomos amerikanët, të vinë këtu kur ka korrupsion ose ka pengesë në gjykat, se përndryshe ata duhet të shkojnë gjithmonë jashtë në arbitrazh ose një vend tjetër, edhe shton kosto. Ndërkaq më herët, dhoma e tregtisë prezantoi edhe raportin të cilët ju e përmendët, ku thuhet se perceptimi i klimës së biznesit është më i dobti në 8 vitet e fundit. A lidhet kjo ekskluzivisht me situatën e pandemisë apo edhe në një gjendje normale klima jonë e biznesit lë për të dëshiruar? Sondazhi ishte bërë para krizës që kemi për Covidin, ishte pas tërmeti, kështu që nuk përmendet situatët tani. Unë besoj që për momentin problemi më i parë nuk është niveli taksësh, është likuiditeti në ekonomi. Nëse bizneset kanë mjaft para për të paguar njerëz të tjerë, punëtorë të tjerë, për të përballuar krizën, për të përjetuar krizën, sepse ende nuk dim sa do zgjatet. Besoj që Shqipëria ka kaluar, le të themi, më mirë se Amerika, por jo aq mirë si Evropë deri tani, edhe kuptohet që nuk është hapur kufiri me gjithë Evropa deri tani, por prapë besoj që Shqipëria do bietojë këtë edhe do jetë mirë. Unë besoj që ata kanë marrë disa hap pozitive duke ullur norma e interesit të Bankës Qendrore, duke ndihmuar bankët me një bashkë garanci për të ndihmuar bizneset, kështu që tani fokusi është tek likuiditeti më shumë se takset edhe disa marrëdhënie të tjera që janë përmendur në sondazhin. Si e ke parë këtë mbështetje nga ana e autoriteteve për Shqipërinë, është e mjaftueshme ajo që përmendet për biznesin apo mund të bëjë më shumë? Unë nuk mendoj që qeveria asnjëherë do zvendësojë sektorin privat, kështu që ata mund të bëjnë më shumë edhe mund të tentojnë të bëjnë më shumë, por asnjëherë do jetë më mjaftueshëm, sepse vetëm sektori privat mund të mbush këtë, le të themi, bashkëllop në tregu. Rolli i qeverisë është vetëm për të bërë një urë mbi krizën, për të kaluar, për të mbijetuar me likuiditetin edhe të bëjë sa më pak dëm gjatë kësaj periudhe, sepse edhe duke ndihmuar nga një herë qeveria bën dëm. Ne shikojmë edhe në Amerikë se ata kanë dhënë ndihmë direkt të qytetarët amerikanë, edhe kanë dhënë milionë tek disa qytetarë që janë të vdekur, kështu që ishin një harxhim krejt lekë ose dollarët amerikane. Shpresoj që ata do rikthehen. Por nuk do thotë që çdo gjë është zgjedhur nga ndërhyrja e qeverisë. Ata janë atje vetëm për të zbutur situatën, por jo për të zvendësuar sektorin privat. Ndërkaq si e sheh ekonominë e brisht të Shqipërisë të goditur nga kjo pandemi? Ju thatë se pasojat në vendin tënd kanë qenë më të forta, po Shqipëria mund ta përballojë diçka të tillë dhe nga 3 mujori i parë i vitit pam një recesion me minus 2.5%.
se i përket rritjes ekonomike. Një grop më e madhe pritet në tremujorin e dytë të këtij viti. Në Amerikë shikojmë që papundësia është duke ullur prap dhe ka një rritje prap në bursë, ka një rritje prap në ekonomie, sepse ishin një papundësi përkohshëm. Nuk është krizë siç e kemi pas në 2008-s, kur ishte një malinvestim ose keq investim në pasuri patundshme, që donte një gjysmë 6 muaj ose një vit ose më shumë për të kaluar. Këta mund të përballohet më shpejt edhe mund të rikthehet ekonomia shqiptare më shpejt nëse bizneset nuk mbyllen, por nëse nuk kanë likuiditet do mbyllen. Kështu që këtë është diçka që nuk ka lidhje drejt për drejt me takset. Kuptohet që gjatë kësaj rikthimin e ekonomisë nuk duhet të ngrej takset, mbasi duhet edhe ullet takset, por për momentin për veprimin më afatshkurtë fokusi është te likuiditeti. Mark, ju thoni se sektori privat nuk mund zëvendësohet asnjëherë nga shteti. A duhet punoj sektori privat për një metodë të re pune, për inovacione teknologjike, për punë nga shtëpia, sikurse kemi dëgjuar shpesh këto kohë? Po, unë besoj që ka filluar tani unë jam përfshirë me disa biznese dhe shumica nga ata nuk ishin prekur nga kriza, sepse njerëz punojnë në shtëpi ose punojnë në distancë normalisht. Nuk mund të bëhet në çdo sektor, kam disa biznese që nuk bëjnë dot këtë punë, por besoj që Shqipëria si një pjesë të Evropës dhe një pjesë të botës mund të fillojë të krijojë një dhe themi një deg të rezervë për ata kompani që janë në Amerikë. Unë kam një mik që ka një kompani në Cincinnati, Ohio, edhe ai është duke menduar për të hapë një vend këtu në Shqipëri, sepse nganjëherë ai mendon po të ngelemi këtu në Ohio mbase të punojnë ata që janë në një kom tjetër, edhe Shqipëria është një nga mundësia për të. Unë besoj që ka edhe disa sektore të tjera që Shqipëria mund të shfrytëzojë këtë, le të themi, rast që nuk është në Evropë, por Bashkimi Evropian, por prapë është shumë afër edhe mund të bëjë një urë midis të dyve. A mund ta përballojë Shqipëria një mbyllje të dytë me shifrat gjithmonë në rritje të Covid-19-s, apo beson se pasojat mund të jenë fatale? Unë normalisht edhe ishte përmendur nga kryeministri, nëse dikush ka vdekur është rast më i keq, sepse ekonomia do ringjallet. Edhe po të fundamentohet disa biznesi, kështu që në fundit duhet të fokusojmë te jeta e njerëzve, por shpresoj edhe me sa që kam parë nuk do ketë një mbyllje të dytë, meqense qeveria ka qenë, le të themi, konservatore duke hapë ekonominë me fazë. Shpresoj që nuk do kemi një përsëritje të thellë. Do ketë një ngritje, kuptohet, edhe me ngritje e testimit do kuptojmë më shumë edhe kush ka Covid-19, por shpresoj që nuk do ketë një mbyllje të dytë, sepse këtë mund të jetë katastrofë. Gjatë kohës së pandemisë, autoritetet kanë prokuruar tendera të ndryshëm pa konkurrent ose pa hapur një garë. Gjithashtu dhe raporti i Dhomës Amerikane të Tregtisë e sheh me vrejtje mungesën e konkurrencës së lirë dhe problemet që hasen në prokurimet publike. Beson se është një problem që duhet parë më imtësisht ky? Po, besoj se është. Gjithmonë kur ka një fuqi që sforcohet të qeveria gjatë krize ose gjatë një situatë tjetër, ka një shprehje në Amerikë që çdo krizë duhet të jetë shfrytzuar nga qeveria dhe ishin nga pak me ironi. Këtë është një shprehje me ironi, që do thotë që ata do shfrytëzojnë krizën një qeveria jo vetëm shqiptare për të bërë ata që nuk mund të bënin kur kishte transparencë pa krizë. Kështu që këtë është diçka që ishte përmendur edhe nga ata që ishin lidhur me teatri edhe me disa gjëra të tjera që janë pak jashtë dhomës amerikane, por shikojnë investitorët si trajtojnë qeveria njerëz të tjerë edhe dëgjojnë njerëz
të qytetarët e tjerë ose shkojnë në mesnatë dhe bëjnë veprime që nuk janë mbase të rekomenduar. Në kaq, autoritetet shqiptare janë detyruar të marrin miliona euro borxh për të përballuar krizën. Duhet gjithashtu një vëzhgim i përafërt i përdorimit të këtyre parave. A kanë potencialin këto para që të rikthejnë mbrapsht ekonominë? Po, them se po. Unë do thoja që nëse këta vjen nga qytetarët përmes amnestie fiskale, mund të shfrytëzohet një koncept që quhet Patriot Bond, domethënë obligacionet patriote, themi që janë fokusuar drejt për drejt tek shkollat ose spitalet ose ndonjë arsye që ka ndërmend qeveria federale ose të qarkët për të ndihmuar edhe njerëz mund të investojnë drejt për drejt atje, mbase nëse është përfshirë fiskale amnestie, mund të bëhet me një zero coupon, domethënë zero interes për një afat të gjatë, dhe nën kuptohet që ka një taks që është kalkuluar brenda këtë. Është diçka që mund të përdoret, sepse në fakt nëse ne nxisim ekonomitë vetëm duke rritë depozitet e bankës, ata depozitet që janë në valutë janë investuar jashtë, nganjëherë me interes negative ose në minus, edhe nuk ndihmon shumë qeverias ekonomie këtu. Unë kam dëgjuar që edhe qeveria amerikane mund të ndihmojë qeverinë shqiptare me këtë, edhe janë duke diskutuar të hapë një akademi shqiptare-amerikan për të zhvëshguar domethënë transparencës të gjithë procesin. Kështu që shpresoj që edhe këtë bashkëpunim shqiptar-amerikan do ketë një efekt pozitiv. Mark, situata ekonomike në botë është tejet kritike, ndoshta duhet një plan ose disa planet gjithanshme nga institucionet të rëndësishme për të rikthyer ekonominë në vit të drejtë. Si e ke parë të gjithë zhvillimet dhe cilat mendon se janë pasojat më negative? Në Amerikë, edhe unë besoj në çdo vend të botës, në fundit është individi që di situatën të ti dhe familjen të ti, në base nuk ishin prekur fare, edhe nuk kanë nevojë fare për Bruxelles, as Washington, as Tirana të ndërhyrë. Kështu që sa më pak që mund të ndërhyrë një qeveri aq më mirë, por nëse qeveria edhe qeveriet globale shikojnë që likuiditeti është mjaftueshëm, unë do shoqëroja për ata të pres të shikojnë nëse ekonomia do rikthehet në vetë, se normalisht kur ndërhyn më shumë, për shembull, duke marrë aksionet në sektorin privat, këtë ka një efekt që në bazë është jo kuptuar mirë, por do ketë një efekt negativ afatgjat, se do thotë që bizneset private janë vënë në socializmin, janë socializuar, edhe do jetë vështirë për aksionerët që ishin të bashkëpunojnë me një aksioner qeveritar, siç e kemi pas edhe në Amerikë gjatë 2008-s në sektorin automjeteve. Dhe kaq, Mark, dhe një pyetje të fundit, por kësaj radhe të karakterit politik, duke qenë se Shtetet e Bashkuara janë dhe në vit elektoral. Si mendoni se po shkon vendi juaj drejt zgjedhjeve? Gjithmonë është pak rëmuaj, edhe gjërat ndryshojnë shumë shpesh. Në fakt, para 3 muaj, shumica menduan që Trumpi do fitojë mbi një ekonomie shumë të fortë, tani ekonomia është më dobët, por mund të rikthehet para zgjedhje. Nuk besoj që do jetë aq siç ishte, por do ketë një rritje që mund të jetë pozitive dhe do jetë në rrugën e tij. Ne e dimë që kemi 2 kandidatë që janë të njohur, nën presidenti Biden ka qenë në politikë më gjatë se unë jam në moshë. Kështu që ai për 51 vjeç ka qenë në Washington. Për ne që jemi jashtë, ne e dim që ai ka mbështet fatke edhe do të vishohet tatim mbi guilty, do thotë që ata amerikanët që kanë bizneset jashtë do pagojnë një surcharge, një tax tjetër, 20% mbi ata që pagojnë këtu në Shqipëri për shembull. Kështu që këta është një opsion. Presidenti Trump është ndërlëkuar si individ.
edhe disa njerëz pëlqejnë, disa nuk pëlqejnë. Por akoma po presim për mbledhjet të partisë nga të dyja, dhe do shohim kush do jetë nën presidenti për kandidat Biden, dhe pastaj njerëz do vendosin. Ndërkaq, mendon se Trump ka humbur kartën kryesore atë të ekonomisë? Unë besoj që në fund, domethënë në çerkun e tretë të 2020, ekonomia do ketë si një tremorore, do ketë tremorore më të fortë në historinë e Amerikës. Nuk do thotë që do përfundojmë më mirë si që ishim në fillim të vitit, por do thotë që ekonomia është duke rritë shumë shpejt. Bile ne kishim gati 20% papunësie, para 2 muaj edhe tani kemi 10%, kështu që është duke rikthyer. Prapë se prapë kemi edhe disa problem sociale që ishin përmendë edhe në media, disa gjëra që duhet të rishikojmë sipas historisë dhe si po trajtojmë njëri tjetrin, kështu që është një fazë ndërlikuar në Amerikë, është diçka që nuk preket shumë amerikanët që janë jashtë, përveç shtatimet, por është diçka që është interesante edhe është rëndësishëm, por ende nuk dim si do jetë zgjedhja. Unë nuk jam pro ideja që do pezëllojmë policinë, siç i ka thirrë disa njerëz në Amerikë, edhe besoj që këtë nuk do ndodh. Por është një vit zgjedhje, edhe këtë është jo normal, është normal. E qartë. Mark, faleminderit për intervistën, gjithashtu të uroj edhe festën e pavarësisë ndonse me 2 ditë vonesë. Faleminderit juve. Faleminderit. Mirë, shikues të nderuar, do të ecim më tej në pjesën e mbetur